Dërgosh, dërgosh, pre se i gjan asë një. Vë padarin, dosë shere khatra, përmajsh këta. Minatuarën khalil gjan asë një. Or pakirullah shejda i e, rati gjan asë një. Shazarda mamu gjan si a i zi e, përmajshin. Ubejdullah si a i zi e, shëgwadar vë i gjan si a i zi e. Që gjallëvar tërkëra gjanë gjibarie, Iqbal Asiri gjibarie, Tarik Zahiri gjibarie, që qaghi, Kildi Dadkarim, Salih Nal, Badinie, Aurusha Urmage, Salih Gjan Asënie, Minatuara, Minatuara.
Chingão